Mjë më bërëma, Mish, jemi po thuaj se dy javë në basi ka filluar përplasja plansja me disë qeverisë e Prishtinës dhe popullësisë serbe në komunat me shumit serbe, veçanërisht në Mitrovicën e Veriut, ku e, tashmë përplasja plansja është, ka, ka, i ka përfshirë që të gjitha e, fazat e saja, që nga përplasja fizike dhe deri në blokimin e rrugve dhe ulljen në shesh të banorve. Ndërkohë, kemi një lëvizje frenetike të komunitetin ndërkomtar për të gjetur e, një të mesme të përpjeshme, një të mesme që t'i kënaqë që t'gjitha palet. Qëfar vërejmë, ndërkohë nga qeveria kurti, ndërkohë nga qeveria kurti, neve kemi parë që nuk ka një plan bë. Pra, e, me gjithse e, kemi pritur me gjithë dasha që mund të kenë mitë të qeverisë kurti, ajo deri të ashti ka shfaqur vedëm që do të vendosi këta kryetarë komunash në kryetë komunave, është gati për zgjedhjet të tjera, mirë po këto zgjedhjet të tjera nuk dihet se qfar do provojnë, sepse bëhen pa, le temi pa një marveshje para prake me palën serbe, dhe e, pastaj se qëfar synimi ka qeveria kurti. Do me thënë, a ka një synim që të eliminojë grupet kriminale dhe pastaj të kaloj e, në zgjedhjet të cilat e, do bëjnë që të vinë në fuqi kërëtar komunas të cilat janë edhe bashkëpunus me Prishtinën, apo do përsëritet e njita historisi edhe më përparë. E vërteta është që qeveria e Kosovës nuk i ka të gjitha fajet, sepse nuk ka faja ajo pëse autoritetet serbe të qeverisë Kosovës, pra përfajsusit serbë në qeverinë e Kosovës në gjitha institucionet në barës dhe dërzuan dhe tyre dhe tyre, por gjithashtu mungesa një plani bën nga qeveria e Kosovës, pa dyshim që shkakton problematikë. Ndërko, komuniteti përndimor, për ashtet e bashkuar dhe, dhe aleatët përndimor, janë të reguar shumë të ashpër në drejtim të qeverisë Kosovës. Atëhere, e që mund të themë është që bashkimi Europian, dhe më thënë institucioni Bruxellit, ase ka idenë se qëfar bëhet, veçanrishë të Borelli, Uh, unë në profilin tim në Facebook kam hedhur uh, një intervjist për shtyp të Borelit i cili nuk harin të daloj Belgorodin i cili është në Rusin nga Beogradi në Serbi. nuk e ka iden se qfar zhvillohet nëse cilin prej këtyre qyteteve, ku në Belgorod kemi një luft partizane, përse është teritor brënda Rusis, uh, ndërsa në Beograd kemi protesta kunder uh, qeverisë Vucicit. Pra, Bruxelli, si institucion është jashtë lojë, ndërkohë qeverit, e vëndeve që përbëjnë bashkimin e Europianë, veçanarishtë Gjermania, Franta dhe Italia, ja në djeni dhe kanë qëndrimet atyre. Qëfar mund t'i i rekomandohet në këtë moment, Albin Kurtit, kur shtetet e bashkuara kanë bërë kërcenime shumë serioze. Presin vedhëm dy dit, një përgjigja dhe sot që flasim një dit ka kaluar, për ndryshe do reduktojnë në mas të konsiderushme pra ndërmjet shumë pikave si që janë ngritja e fondeve, ngritja e, e procesit të heqjes së vizave, e, ajo që nësishme, është më e rëndësishme është që do reduktojnë në masë konsiderueshme trupat e KFOR-it dhe veçanërisht kontingjentin amerikan në Kosovë dhe gjithashtu do ketë një le të themi mos interesim për sa i përket fushatës serbe për heqjen e njohjes të Kosovës. Duhet të themi që ky është një këthim mbrapa në rezolutun 12.24, ku Serbia është, le themi, një shtetë i cili përfshin edhe Kosovën. Dhe kjo është problem. Prandaj jam duke thënë që e, besoj që Albin Kurti gjithë këto veprime i ka ndërmarë duke marë një miratim të heshtur nga departamenti shtetit. Jo, jo, po, ose nga Pentagoni, ose nga shërbimet inteligente dhe gjithashtu mund të ketë marrë një miratim nga Britanie e madhe. Më fali, ishte lapsus, jo të heshtur, miratim eksplicit me gojë që mund të avancoj agendën e ti për vendosjen e kontrolit në teritorin e Kosovës. Nëse nuk e ka marrë nga këto, atëhere ka bërë një gaftë jash zakonshme eh, diplomatike ka bërë një gafë të jeshtë dhe konshme geopolitike. Si mund të rikuparohet gabimi që ka bërë? Ka një mënyrë vedhëm që e vetë me a gjë që të dali si i përfituar nga kjo, është rritë diskutimi i klauzolave të të drejtave të minoritetit serb në kuadrë të asosacionit të komunave serbe. Në qofë se nuk harin edhe këtë, atëhere mund të themi që kapsuar një goditje të jashtë zakonshme, por jo vetëm ai, kapsuar një goditje të jashtë zakonshme edhe vetë autoriteti i Kosovës. Sepse në momentin që miqt që të cilët në një farë mënyrë të shliruan, miqt të cilët ndikuan në gjykatën ndërkombëtare që ta njihte si të drejtë shpallin e pambarësisë së Kosovës, tërhiqen dhe të çojnë në pikën e fillimit, të çojnë në vitin 1999 atëherë është një problemi ma. Nuk kemi të bëjmë më me ftohtësi diplomatike, po kemi të bëjmë me armisi diplomatike. Pra ndaj është koha që kurti të japë një përgjigje. Duhet të japë një përgjigje, pra duhet të hynë në negociata, në qovë se kam më kohë për negociata, sepse me sa kuptohet gjuha e komunitetit transatlantik është shumë ultimative dhe një qofë se se ka bërë për piekin, për negociata deri të ashti, atëri si kam bedur gjithë tjetër vërsa të tërhiqet. Të tërhiqet pa përfituar a zgjën nga kjo katrahur, për kundra të janë serbet ata që përfitojnë në këtë moment. Unë, jo më larkë se dje, kam shkruaj një artikull ku thoja e nëse kurti ka të drejt, por të gjitha këto bazoheshin në supozimin që kurti ka marë një miratim e, le themi të fshet, por një miratim eksplicit për këto veprime që o bënë. Por, nëse nuk e ka bërë këtë, atere është koha që do të tërhishët urgentisht, sepse uh, komuniteti përndimor kritikon fuqishëm edhe opozitën, një opozitët cila uh, thonë që është pak uh, lethemi e mefsh të ndajve primbeve të kurti. Ndo shta këte bënë edhe për faktin sepse në këtë moment Kurti e ka elektrizuar elektoratin e Kosovës, e shqiptarëve të Kosovës, o kuptohet gjuhan nacionaliste, të elektrizon, a që më tebër që kemi një njëzë dhe sa vjetësar të rhiqe mos këput të raporteve të shqiptarëve me Serbin. Por, por, ky është një moment që duhet kuptuar që shkon përtej politikës të ditës. Do shta Kurti mund të bëjë zjevjet e reja dhe mund të fitoj akoma më shumë se shka fituar. Por në qofë se nuk harien të kuptohen mesajet që ka dhenë përndimi, atere kam frikë se kjo është një rrugë vetë vrasë, është e njëta rrugë që zgjodhi Serbia diku në kone Milosevicit, por Serbia në atë kohë ishte një kombë 170 djeqarë, i ngullur në fytyrë të Europës, ishte një kombë që kishte, të gjitha uh, favoret dhe simpatit e të majtës e Europiane, ishte një kombi cili kishte miqë gjenetikë si rusët dhe miqë geopolitikë si francezët, një miqësi e farktuar në më shumë se uh, 100 qëndë vjetë, pra të gjitha këto bën, e me gjitha të të gjitha këto bën që Serbia të humë pjesë të rëndësishme të teritorit të sajë. Ndërsa, në qofë se Kosova shko në të gjëndje, në njëtë në gjëndje, një që ishte Serbia në vitin 98-99, Kosova ka mundësi që të humbasi shumë më te për gjëra. Sa që në esër do t'i duket ajo shkëmbimi teritoreve që propozon të dikur grene, do t'i duket e, një, një propozim ideal i cili nuk mund të harjet. Gjësësi, mendoj që në gjaret po precipitojnë në mënyrë të shpejtë, në mënyrë të përshetuar të madje dhe është koha që Albin Kurti të marrë një vendim. Në vendin e Kryeministrit nuk ka vend për ndjenjat, në postin e Kryeministrit po ka vend vetëm për një logik të fëtot dhe logarit të fëtota. Si gjithmonë në mbyllë, unë ju rikujtoj të bëjë një piesë e kanali tonë YouTube, Dritare TV dhe të kanalit Rudina Gjunga dhe gjithashtu të lini edhe komentin të uaj. E, ndërko, e, ju njëftoj se pas pak do kem një bised lidhur me arestimin e Van Gjushdakos, por me rëndësishme është cilët do jenë të tjerët, kush janë ata që vinë mbrapa në listën e spakut. Ju falenderoj dhe pas pak.